Maklen Hakaj Forti Niklasi dal në përgjimet e Sky ECC si pjesë e organizimeve për ekzekutimin e Durim Bamit, u njoh në gjykat me masën e arrestit në burg të vendosur me erët. Haka u arrestua pas disa muajsh në Arati dhe në seancën me dyert të mbyllura në gjykat në posaçme, ai ka mohuar akuzat e prokurorëve të SPAK si pjesë e grupit që kreu atentatin ndaj Durim Bamit. Edhe ky personazh me precedent të theksuar kriminal në Nikol. A kam sot i këtë thënë gjykatës se ditë kur ka ndodhur atentati në 2020-ën, ka qenë në një vend tjetër dhe ka alibi mbi këtë pretendim. Gjithashtu ai mohon të ketë qenë përdorues si aplikacioni Sky, nga kanë dalë edhe bisedat se si Haka bënte plane për eliminimin e ishmikut të tij të dikurshëm, për interes të Arbendokës. Sipas bisedave të përftuara nga prokuroria e posaçme, 33-vjeçari ka pasur rolin e informatorit për lëvizjet e Durim Bamit. Haka kryesisht komunikonte me Emiliano Shullazin në mënyrë që të arrijë informacioni për vendodhjen e Bamit dhe më pas eliminimin e tij. Haka është njohur për policinë i dyshuar si i përfshirë në shumë gjarje kriminale dhe në disa raste i ka shpëtuar edhe ai atentateve të kryera kundër tij.